Pare ti kanë dhënë, po voji, sheqeri e gruri nuk janë kërkon. Po shihet qartë që qeveria Kurti, me skandalet e një pas njëshme, nuk është të pas ko e as nuk e ka prioritet të rinin. Gjinde me këtu tek Ministria Industrisë, Ndërmarsisë dhe Tregtisë, ministri kjo e cila theqet nga Rozita Hajdari, e kjo ministri është të përfshirë në skandalin i cili thuhet se vaji i cili është porositur para sa kohësh e që ka kushtuar miliona e që është paguar nga taksat e qytetarve, akoma nuk ka arritur në Kosovë. E për këtë gjë, krerët shtetëror e mësat nga kjo ministri nuk po dalin të japin detaje të tregojnë pse nuk ka arritur ende në Kosovë. E në lidhje me këtë, ka ndalur sot për me një aksion, ta quajmë simbolik, Partia Demokratike e Kosovës, e për të cilin akoma nuk kemi informacione se si do të vijaj. E shohim tash edhe vazhdojmë bashkë. Të dashur qytetar të nderuara media, sot ne disa të rinj të PDK-s jemi mbledhur këtu para Ministrisë së Rozeta Hajdarit, të shqetësuar me zhvillimet e fundit të cilat e lidhin këtë ministri me dyshimet për keqpërdorimin e qindra mira eurove të rezervave shtetërore si vaji e sheqeri. E gjithashtu që e lidhin edhe me përgjimet e fundit që dalën sot në mëngjes me keqpërdorimin e milionave eurove, edhe në pjesën e grurit. Përgjimet që lidhen specifikisht me vajin e sheqerin, dëshmojnë se kjo ministri ka blerë vaj e sheqer mbi 300.000 euro prej një kompanie polake. Paret i kanë dhënë, po vaji, sheqeri e gruri nuk janë kërkon. Ne po e zhvillojmë këtë aksion simbolik, sepse kjo ministri në krye me Rozetën nuk ka treguar rezultat deri më tani, por ka treguar vetëm keq menaxhim e abuzim të paras publike. Po shihet qartë që qeveria Kurti, me skandalet e një pas njëshme, nuk është të pas ko e as nuk e ka prioritet të rinin. Andaj ne kërkojmë dorheqjen e menjëhershme të Rozeta Hajdarit dhe kërkojmë nga organet e rendit të hetojmë mbi këto skandale korruptive. Protest bashkësore, gjithë shka o kry shpejt. Do me thonë vishpe kritikojnë opozitën se kur gjë zhurëm zbënen.